Ajde, kur du shu t'ja rendi e mëne. Shalas në vënën, shalas në qëtë me farë mopet hajri. Se me qëto që kemë parë zita pëpëpëpëpë. Që do kemë për me palire. Këtu shkanë lukëtë, këtu vdijës shonë ka borë. Në qëtë mapë. Në kopë që e që përme nëjë. Nëjë atë del njëri kënej, që? Se për shemëll njëri, që për? Ta shmë qëtë nëjë për para. Qështë me mytë nëjë ka hajtë? Njësë me se në po. Edhe në njësë me! Del burr, në kofsh burr, që thonë një pjarë. Asurë një kallëk. Asurë një kallëk. A përshet që bëhet? A përshet që bëhet këtu? Asurë një kallëk. Kush e boni të gjest? Altini, o ka me dhëra. O ka me dhëra. Rapid. Ajt, me mërë. Ajt, me mërë. Dhe të kjellë, sënë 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 dhe I am the best. Ik. Just another day. Ik. Good job. Ik, my dear. Gloriana. Oh, Gloriana. Kush e ti? Ik, my dear. O budal. O budal, ish 3 minuta kum rekordo. O budal. 3 minuta ish 5 sekunde, 6 sekunde. As po të shë me buvë. Jo një më ka boj. Edhe mu. Dio ne muka po kredi I'm the best you shke ha të bënë një invite na edhe mu me lutja vet e kam prej to play again a ki preka jo ata ata e kam prek hajde hajde et et solo një shtëpi et dhe nas në del sa del dhe u shkruesova do të më doli pore më tash I son zojeva a I tash a pretëm tash Tash ka me bo aty Ka me koll kve Ajde, mire, mire kalashin e po që e ki Cëllën Rusin a? Rusin jem të përdor A rusin Qure bro, këtë level më të mlajë se one Unë 4 të nongë, 6 të nongë, 95, 71, 93, 110, 104 Edhe po prejshin për me e me fitur për të dala Kjuuu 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 Shtu mra në është një jemi Do të me më tash Do më pasa kejt për të zreni bro Po njeri O ti po dalë më qa më një të burë Mu më vjen vish një plëm këtu Hajde Qa
Ora bro, fa gjendje, më në më fëllë të nga do të kam jetë. Pesh më të bëllë, ta. A deko, që të fikëm, që të fikëm? Zara fikëm ta, hëmësa, fikëm ta, hëmësa. Ku e ki fikëm? Zara fikëm. Zara fikëm, o, njeri i raskapitur. Zara fikëm. Ku e ki fikëm, o, bro. Be advised, hostile sentry gun spotted. Predator missile on standby. Sentry gun ready to deploy. Enemy sentry gun has been destroyed. Stealth chopper awaiting orders. Mobre, mobre. Qërë e Sasha bot? Qërë që ndryshohet loja? Friendly stealth chopper inbound. Abba, qërë uqe. Hajde, hajde. Direkt. Tap. Takë jemi gjafë në fëtë Altini. Altini vëmë në dy dhe pasë. Me 17 kills. Hello moto 5 kills. Aha, kjo që me iki me fi. Nice work. Well done. Fajmë direkt. Fajmë direkt. Fajmë direkt. Fajmë direkt. Bruda! Po shpeta kryve. Bruda! Po prap, pip helikopterin, pip ato. E bro, ta shtetë dhe unë po duhet në iherë me fitue, në që ja ka e nëne. U mëjtë ke njoni me thik. U mëjtë ke vetë mëve. Një herë më kam mëjtë qërë me thik, 5 herë ku mëjtë me kalash të një. Tri ka të herë si në cisha. Qishë mu ka një ka? A, mu më ka hek me thik qërë një herë. Ja ku më huqë shumë keq. Zdi se ku më rohë keq. E tani, si dilke, si u bëjë kësë pomë, se më do këtë ishën hjetë, nuk ka konë vetë maj me thike, 2-3 veta. Si dilke brrrr kalash. Jo ma. A. Unë vetëm që ato këmë po me thike. Mirë pra, shkumë ke minuta e nëndë të videës. Ju përshëndesim, esim, unë edhe Altini. Call of Duty këto, pra, që jemi në video tjera, kësë me të rezultat, PUBG, Call of Duty, qësën që sanë, amë ma shumë ka dhe pas Call of Duty, jo që ne sanë dhe me shtim trajk, edhe në Shqipni se, e, Shqipni, Kosovë, se nuk po përdore, heq bre, o që ashtë to bro? Shqët është? E, që ashtë to është, hin trafo s'ka Call of Duty Shqip, hin YouTube s'ka Call of Duty Shqip, që që na, channel i parë për Zen Gaming. Kështu që mos harroni subscribe edhe channelin e Altinit kam lënë në description, mos harroni më shkumi apo subscribe. Ka aty League of Legends, Mobile Legends, çu është ajo loja? Mobile Legends, aty subscribe më bëni. Klak. Mos harroni në like në koment të mirë. Mirë pra, shihemi në videon e radhës. Jeni më të mëdhajt, a?